Vetëvendosja qendra në Prizren sot ka mbajtur konferencë për media ku ishin Dafina Lishani dhe Ilir Gashi, të cilët me këtë rast tha se janë shtyr nga ankesat e shumta që kanë marrë nga OJQ dhe klubeve. Janë detyruar të ftojmë urgjent për këtë sqarim për ndarjen e subvencionit të komunës së Prizrenit. Ajo tha se dyshimet për ndarjen e subvencioneve i kemi bazuar në OJQ, të cilat kanë përfitime të mëdha dhe regjistrimet e tyre janë të vonshme. Sot këtu bashkë me kolegun tim Ilir Gashi po e mbajmë këtë konferencë për media, pasi që pas reagimeve tona në lidhje me ndarje të subvencioneve të drejtorisë së kulturës, rinisë dhe sportit, kemi pranuar shumë ankesa nga OJQ, klube dhe individ të komunitetit sportiv e kulturor, të cilët gjatë 4 viteve vazhdimisht janë anashkaluar dhe diskriminuar me ndarje të subvencioneve nga drejtoria e kulturës, rinisë dhe sportit. Kjo drejtori, përveç që bën investime kapitale pa leje ndërtimore, e 3 nga to që i kemi evidentuar dhe i kemi sinjalizuar të kryetari, ende nuk ka marrë asnjë dënim e asnjë thirrje nga vetë kryetari i komunës së Prizrenit. Po ashtu, tash keqpërdorimet në këtë drejtori evidentohen edhe me subvencionet e fundit të kësaj drejtorie, ku ka një keqeverisje dhe ka një keq menaxhim të jashtëzakonshëm. Gjatë kësaj qeverisje, në çdo ndarje të subvencioneve, ju kemi bërë thirrje drejtorisë përkatëse që ta bëjmë ndarjen më meritore dhe të pandikuar nga grupet përfituese të përafërt me pushtetin. Krahas thirrjeve tona, kjo qeverisje vitin e fundit të qeverisjes po e keqpërdor haptas pushtetin dhe bën shpërndarje të subvencioneve në mënyrë diskriminuese dhe klienteliste. Thirrja publike për subvencione ka disa lote, ku këto lote kanë pasur kritere. Ndër shumat e ndara në projektet vrehet një diskrepancë në shuma dhe nuk përputhet me kriteret të cilët kanë qenë në këtë thirrje. Ndër kriteret këtu të loti ne e kemi ndikimin e ekonomik për komunën e Prizrenit. Pra, secili projekt që aplikon për subvencione duhet ta dëshmojë ndikimin ekonomik në kuadër që të merr poentime më shumë. Çka vrehet këtu? Ndër kriteret, do të thonë, kur i analizojmë shumat e ndara për projekte, shohim që organizimet të cilat kanë shumë vite në organizim dhe përfaqësojnë Prizrenin më shumë se 15 vite, janë organizime më të gjata dhe kanë ndikim ekonomik më të lartë për komunën e Prizrenit, e shohim që haptas diskriminohen kundrejt disa organizimeve të cilat kanë më pak vite në organizim dhe më pak renome dhe ndikim ekonomik në qytet. Derisa Ilir Gashi u përqendrua lidhur me zanafillën e këtij abuzimi, fillon me komisionin vlerësues, i cili është përgjedhur personalisht nga kryetari Shaqir Totaj, përgjigje që nuk lë vend për rastësi, por vetëm për klientizim të hapur politik. Vendimi i fundit i kësaj drejtorie për ndarjen e subvencioneve, më shumë i ngjan një akt klientelist të diktuar nga interesa partijake, sesa një përpjekje të mirëfillt institucionale për të mbështetur zhvillimin e kulturës, sportit dhe rinisë në komunën tonë. Përbërja e komisionit vlerësues është dëshmia më e qartë se kemi të bëjmë me një proces të politizuar dhe thellësisht të padrejtë. 3 nga 5 antarë të këtij komisioni janë antarë eksponent të Partisë Demokratike të Kosovës. Njëri prej tyre antar i shtabit zgjedhor, tjetri kandidat për asamble dhe tjetri kryetar i një nëndege të PDK-s në Prizren. Ajo që është bërë në emër të përkrahjes për kulturën është në fakt një përvetësim i saj. 2 festivalet që janë subvencionuar me mjete të konsiderueshme janë iniciativa të vetë kryetarit Totaj, ndërsa përfitues të tjerë janë familjar të stafit të tij apo individ dhe klube që kanë lidhje të qarta politike me qeverisjen aktuale. Kjo mënyrë e shpërndarjes së paras publike nuk është gjë tjetër vetëse një riciklim i saj brenda një rrjeti klientelist të ndërtuar dhe mbështetur nga kryetari i komunës. Kultura nuk është çiftlik i partisë. Subvencionet janë para publike dhe duhet të ndahen me kritere të qarta, jo me direktiva partijake. Shaqir Totaj përsillet sikur buxheti komunal është pronë e PDK-s. Nga qyteti i kulturës në kulturën e klientelizmit. Prizreni, dikur shembull i kreativitetit kulturor dhe zhvillimit të pavarur artistik, po shndërrohet në një skenë të zymt
kuluzon vetëm militantizmi dhe servilizmi politik. Ata kërkuan që sa më parë të organizohet një konferencë sqaruese lidhur me këtë, kurse ata pohuan se mbështesin tashmë iniciativën që Prizreni të shpallë qytet sportiv, por të mos i ndinjohet pikërisht ata sportistë. Dyshimet për ndarje të subvencioneve i kemi të bazuara në disa OJQ, të cilët kanë përfitime të mëdha dhe janë të formuara brenda 4 viteve të kësaj qeverisje dhe janë shumë të afërt me kabinetin e kryetarit. Dyshime tjera i kemi në ndërhyrjen direkte të kryetarit në organizimet të festivaleve dhe rrethit të tij. Pra, kryetari, kur prononcohet për festivale të bëra bashkë për qef të tij, nuk heziton të deklarohet si një organizator ku edhe shpreh detaje nga më të hollësishme që nuk do duhet të di një kryetar i cili do duhet të jetë vetëm bashkëpunëtor e asesi ideator dhe organizator i një organizimi që subvencionohet më së shumti nga qeverisja ku qeveris vetë. Nga Shaqir Totaj, kërkojmë anulimin e menjëhershëm të procesit të vlerësimit dhe ndarjes së subvencioneve, si dhe nisjen e një procesi të ri, transparent, të drejtë dhe me standarde profesionale i cili do të garantoj komision vlerësues profesional dhe të pavarur, me përfaqësues të komunitetit kulturor, sportiv dhe rinor të qytetit. Kriteret e vlerësimit të jenë publike, të matshme dhe të njëjta për të gjithë aplikimet. Eliminimin e ndikimit politik dhe klientelist nga vendimarrja institucionale. Besojmë se këto sqarime do të bëjnë me një konferencë në të ardhmen edhe vetë komuna e Prizrenit.